Shumë knatësi ta fitojmë play-offin nacional. Tonë kjo punë që e këna bo se ketë ekipa bashkë. Më nësh me po gëzimin të krejtë, këna punu shumë. Po ashtu du me falenderu trenerin, për është nga ka shti me punu shumë, edhe grupin që e na shumë bashkë, dhe është shumë knatësi ta fitojmë. Më mendoj që na e këna posë shpirtin luftarak dhe zemrën, sepse ne në grupin tonë e këna zëmë vend në dytë, por si e që e fitum të gjithë play-off-i nacional, besoj që e këna posë motivimin dhe zemrën ma shumë sa ta. Ashtë një ndjenë shumë e mirë me shënun finalit play-off-it. Kom besu shumë edhe në ekipin që këna me fitu, edhe ata kanë besu në shumë muna me dhe në gollë, kom japë 100%. Do të thë shumë sepse kemi nëzonë vendin e parë në ketë Kosovën, kemi mujtë të në ekipe që kanë posë litohë shumë të mirë, por është e mirë që këna besu në ekipin tonë edhe ja dëllim.